Mediat amerikane kanë publikuar të dhëna nga një raport sekret i shërbimeve inteligjente ku konfirmohet se presidenti rus Vladimir Putin është i sëmur. Revista amerikane Newsweek shkruan se presidenti rus është rikthyer në publik vonë pasi 2 muaj më parë u përball me një trajtim të rëndësishëm për një kancer të avancuar. Tre shefat e spionazhit amerikan, drejtori inteligjencës kombëtare, ai forcave ajrore amerikane dhe agjencia e inteligjencës së mbrojtjes, kanë bërë të ditur se raporti i fundit i inteligjencës mbi shëndetin e Putinit tregon se ka shqetësime me paranojën e Putinit për të mbajtur pushtetin, po ashtu ata kanë thënë se ka pasur një atentat ndaj tij. Zyrtarët e inteligjencës thanë se përkeqësimi i shëndetit të Putinit do t'i bëjë më pak të mundshme perspektivat e luftës bërthamore, por vdekja e tij do të shkaktojë kaos. Kopja e Putinit është e fortë, por jo më absolute. Lëvizja brenda Kremlinit nuk ka qenë kurrë më intensive gjatë sundimit të tij. Të gjithë ndjejnë se fundi është afër, shprehur një oficer i lartë i inteligjencës amerikane. Ndërsa një drejtues i lartë i forcave ajrore shtoi: "A është Putin i sëmur? Absolutisht, por ne nuk duhet presim që ai të vdesë për të ndërmarrë veprime proaktive nga ana jon. Një boshllok pushteti pas Putinit mund të jetë shumë i rrezikshëm për botën." Kremlini nuk ka komentuar mbi operacionin e supozuar të kancerit, por komngul se Putin është në gjendje të mirë shëndetësore. Fundjavën e kaluar, ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov hodhi poshtë zërat për shëndetin e keq të Putinit në një intervistë në një televizion francez. Disa raporte pretendojnë se Putini gjithashtu ka demencë ose Parkinson në fazë të hershme. Ajo që ne dim është se ka një iceberg atje, megjithëse i mbuluar me mjegull, thot drejtuesi i DNI-s, i cili komunikoi me Newsweek përmes emailit dhe kërkoi anonimitet. Një burim i inteligjencës son më të mirë, që është kontakti me të huajt. Më tha që Putini ka pasur pak takime me udhëheqës të huaj, thot zyrtari. Kur inteligjenca serioze filloi të qarkullonte në lidhje me sëmundjen e Putinit, liderët amerikanë u paralajmëruan të mos nxirrnin përfundime shumë shpejt, duke kujtuar shembujt e inteligjencës së nxehtë për Osama bin Laden dhe Saddam Hussein, që formësuan politikën amerikane dhe më pas rezultuan të dyshimta. Udhëheqësi i Diaz argumenton se në disa mënyra të qenit i sëmur ose duke vdekur Putini është mirë për botën, jo vetëm për shkak të së ardhmes së Rusisë ose përfundimit të luftës në Ukrainë, por në paksimin e kërcënimit të njeriu të çmendur të luftës bërthamore. Një Putin i dobësuar ka më pak ndikim mbi këshilltarët dhe varësit e tij, të themi, nëse ai urdhëron përdorimin e armëve bërthamore, shtoi ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.